Njësia operative vendore për energjinë elektrike është formësuar edhe në qytetin e Vlorës, ndërsa do kryesohet nga prefekti Besnik Dervishi. Pjesë e kësaj strukture që do punojë për mbledhjen e faturave të prapambeturave të energjisë elektrike janë drejtuesit vendor, ata të policisë, prokurorisë dhe drejtues të kompanisë Cez Shpërndarja. Drejtori I kësaj të fundit ka evidentuar debite familjarëve, të bizneseve dhe ndërhyrjet në maca si disa nga fenomenet më shqetësuese, ndërsa prefekti Besnik Dervishi ka garantuar mbarvajtjen e aksionit për mbledhjen e debive. Do të punohet për numrin e prerjeve të energjisë elektrike të konsumatorëve që marrin energjinë elektrike në mënyrë të paligjshme, numrin e prerjeve të energjisë elektrike të konsumatorëve që nuk paguajnë faturën e energjisë elektrike, sasinë e lekëve të arkëtuara, aksionet përbashkëta të punojësve të Cez Shpërndarje me punojës të institucioneve të tjera të përfshira dhe printarinë e task forces, prerjet e energjisë elektrike, kontrole dhe bërilidhje të paligjshme të energjisë elektrike. Donë se qarku i Beratit ka qenë më problematik në pagesën e faturës energjisë elektrike, tashmë ka marrë një bum të madhe argëtimesh. Vetë drejtori I CEZ, Kreshnik Hajdari, theksoi se në të gjithë qarkun e Beratit, përfshirë dhe qytetin e Lushnjës, niveli argëtimeve të faturave të energjisë elektrike ka shkuar në 104%. Argëtimet në total për muajin vjetor kanë qenë në nivelin 104%. Dhe që duhet ta evidentoj, sepse vëmendjet më të madhe ne të punës e kemi patur tek abonentët privat, përsa I përket arktimeve në zërin privat, e kemi 123.4%. Hajdari theksoi se aksioni Cez për mbledhjen e faturave të prapambetura do të vijojë me të njëjtin intensitet edhe në ditët në vazhdim.